Perandori i Pukës me poezinë e krijuar nga AI. Kohë moderne dhe halle të reja. Një ditë në shtëpi, duke pritur qetë, papritur më ikën wifi-ja e shkretë. U ngrita me nxitim, dola përjashta, pyeta komshiun te shpia me kashta. E pyes me shpresë, a ke internet? Ai qesh me tallje me një ton të lehtë. Kur ishim të rinj s'kishim as drita, ju sot pa rrjet, po ju mbyt frika. Shkoj në kafene të pi një kafe, por kamarieri më sheh dhe më ndal. S'bëjmë shërbim, s'ka më tabaka, Porosite vetë, vlla, online me pak. E shoh me habi, i bëj një fjalë, a ka mundësi një kafe normale? Me dorë ta sillni, jo me telefon, se petlla na iku, teknologjia po na shkatërron.